Rritja e pagës minimale po kthehet në një shqetësim në krahun tjetër të peshores atë të pagës maksimale. Si për bizneset, ashtu dhe për të punësuarit e mirë paguar, sa herë që qeveria ndërmerr këtë hap, më shumë para duhet të dalin nga xhepi për të paguar kontributet shoqërore dhe ato shëndetësore shtesë. Është parë që një kategori, po themi afërsisht rreth 24.000 punëmarrës, paguanin sigurimet e tyre duke të llogaritur mbi pagën maksimale dhe mbas rritjes së fundit me datën 1 prill të këtij viti është vënë re që një pjesë e këtyre tatim paguesve që e këtyre punëmarrësve që ju llogaritën sigurimet mbi pagën maksimale e kanë lëvizur pagën. Para 1 prillit midis kompanisë dhe punëmarrësit pagueshin maksimalisht 41.837 lekë për kontributet. Ndërsa me rritjen e pagës maksimale në 176.000 lek, këto kontribute u katapultuan në 29.220 lek. Instituti Sigurimeve Shoqërore, vetë përfitues kryesor i kontributeve shoqërore për skemën e pensioneve, tashmë propozon ndryshime në ligj që paga maksimale të rritet një lloj në vlerë dhe jo në përqindje me pagën minimale. Kjo do të lehtëson të ndjeshëm këtë barë për rritjet në të ardhmen e pagës minimale. Unë jam e prirur ta shikoj këtë si një ndërhyrje që realisht rregullon ose do të thënë ju favorizon një kategori që janë një kategori punëmarrësish që kanë pagën nga 170.000 lek deri në 200.000 lek. Kjo kategori jam, do të thënë, mund ta themi që një pjesë e këtyre janë edhe punëmarrës të administratës publike, që do të thotë do me thënë nuk është se ka në impact maksimal. Nëse miratohen brenda këti sesioni, propozimet e ISSH do t'i shtrin efektet gjatë rritjeve të ardhshme të pagës minimale, por nuk do t'u ulin vlerën që kompanit dhe individet po paguin shtes pas rritjes së fundit.